Thuaj se I gjithë viti pashi, ky vend goditet nga stuhia e tmerrshme, breshër dhe borë. Balurashi është përballur me përmbytje një stuhie të dhunshme breshri dhe dëbore. Pamjet filmike në mediat sociale kanë bërë xhiron e rjetit, duke dëshmuar qartë situatën e pazakont meteorologjike me të cilën kjo zonë po përballet. Nga qyteti I Edas, që ka përfunduar dhe ai mbuluar në ujë dhe deri në provincat më jugore, moti ekstrem ka paralizuar rajone të mëdha të vendit të lindjes së mesme. Në disa raste për të lejuar qarkullimin e mjeteve, është kërkuar ndërhyrja e ekskavatorëve me kova me qëllim të lirohen rrugët nga sasia e madhe aku. Zakonisht në këto periudha temperatura maksimale në kryeqytetin Riad duhet të jetë rreth 22-23 gradë Celsius. Por pas këtyre dukurive të veçanta ekstreme atmosferike, vështirë se arrin të kalojë 12 gradë Celsius.